Fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejë apo pagugan kanë të gjitha elementet e një sporti dhe të një loje. Por një lojë është në majtë popularitetit. E një vështirësi teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjitha elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Fajkoj tret, qëndron. Kjo është forma e re e volimit të fajkojit. Kjo është fajkoj i tret, faldragoj të arubaroz dhe musikisit të raqit. Unë kisha mundësi të merja të dhënat e tyre për të rinjallur këtë. Me gjitha të, e volimit ti ishtë një vërtetim sa je dedikuar dhe këvën e pun të gjithë maksimumin tënd. Dhe për këtë gjë, tu përgjish dhe vetë Tabaneli. Jo, është fajkoj që Tabaneli mu përgjish dhe fajkoj ishte në gjendje të evolonte. I ka marrur vesh të gjitha nga vetra i qi. Kjo është përse kohi kërkon të ta merte të kupën e Tabanelit. Kohi është i shqetësuar për hakmarrjen e Zakuros. Ai ju përgjish kohit pse humbi. Zakuro nuk e përdori armën e ti të fshet. Mjeshtër Gjiu, ai më ka thënë që të fokusohem shumë në kupën e Tanabelit. Lërë këtë çështje. Nuk ka rëndësi se çfarë thonë njerëzit rreth teje. Nuk të hynë në punë tani. Gjithashtu jam i rrahur me jetën. Por atëherë. Si? Ha? Ka ndonjë problem? Provoj ta kutasësh edhe një herë. Fajkoj tret, goditje e plot! A mos valu hap në disa vëndet të tjera? Pasi kote ku nështaj me një goditje kritike, kratët i hapën nga talë që të pushoj. Ku kështorit probabilitetin një qëndërshmërie? Është një forme specializuar. Nuk e vura re fare. A do të transformohet fajkoj në dy nivellet të tjera? Jo. A i pa kukan ka edhe disa gjërat të fsheta për brenda që ne ende nuk i dim. Shoja, edhe një herë tjetër. Oh. Luani Kiran, qëndron! Le ta bëjmë! Për para! Luani Kiran, qëndron! Në regull, unë më në fund të mund aty, kështu të lumë Bakuganim. Si për e kalon, kohë? Transferim të dhënash! Skopra! Do pse ju më dha? Është një lloj i ujit. Zero Munikis, qëndron! Nuk e më koj që të pëj sepse është rrëdhe ime për të vepruar këtu dhe tani! Një pojstitë e të dhënave! Godit! Po që për e vishtor? Këto që po shikoni këtu janë prodhimet e bazave nga Luani dhe Fajkoj. Ju mund t'i përdorni bakslonë DX kur të doni. Po Bakugan Dojo si po shkon? Pra e shu sa është mishtë Gjiu aty. Do të na jep të bëjmë pozën në kaktusin. Dhe është pak sa caruse kur përsëritet. Bakslon DX është 100 herë më argëtuese. Gjithashtu më pëlqen sepse ka të dhëna këtu për Bakuganët. Nuk ka të dhëna vetëm për Bakuganët këtu. Unë do kem të dhëna dhe për kundërshtarët e kaluar. Si për shembull ata. Wow, një sanxhushi. Unë mund të simuloj 30 lloje sanxhushi duke përdorur kompjuterin. Wow, seriozisht? Mirë pra, ti të ndeshemi 3 kundër 3 në betim Bakuganësh. Jam unë, a keni gjetur ndonjë Bakugan të Zakuros? Jo, fatkesisht. Po çfarë po bëni atëherë? Nëse vendosni fondacionin e Grif si informacion portal, do të jetë shumë e lehtë për të gjetur çdo njeri. Ej, më jepni një përgjigje. Oh, zoti madh, që ka ndodhur kështu? Ha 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 ha
Me sa duket po më kërkoje. Light Dude Griffy. Ti poshtër! Unë do të pranoj dëshirën tënde dhe hakmarrjen në betejë. Sakura!